Kampionati i arteve të miksuara marciale është ndalur mbrëmjen e djeshme në Durrës. Në sytë e 10 kurështarve, në ringun e improvizuar për para Pallatit të Kulturës, Aleksandër Mojsiu të qytetit. Arjen Rizaj, presidenti federatës së MMA-s, shprehet se qëllimi është afrimi të rinjve me sportin. Mëtej, ai tregon edhe rrisitë e sjella në këtë aktivitet. Qëllimi i këtij sporti është që t'i afrojnë të rinjve më parë sa më afër sportit dhe t'i shmangin nga veset. Siç e shikoni, është një shesh i mbushur plot me sportdashës, ndërsa dita e sotme është një rrisi e madhe për sa i përket shumë sportistëve që do ndeshin nga Shqipëria dhe Kosova në bashkëpunim. Kemi sjell ndeshje profesioniste, pra si rrisi Marko Doda kundra Leon Krajsnit, që janë ndeshja profesioniste, dhe Migen Pepa Nikola Jankovic, që janë ndeshje profesioniste, ndodhin për herë të parë në Shqipëri në kategorinë 84 dhe 70 kg. Sportistët shqiptarë kuqezinj synojnë që të krijojnë rekord sa më të mirë. Marko Doda është drejt rekordit UFC-s, është një sportist me të ardhme dhe premton shumë, gjithashtu edhe Migen Pepa. Duke cilësuar këtë lloj discipline si një trend përfaqësuesi i MMA-ve, kërkon mbështetje nga të gjithë, veçanërisht nga institucionet shtetërore. MMA-ja është bërë një sport sa vjen dhe rritet në trend, dhe normalisht që duhet mbështetje. Duhet mbështetje, kur them, kemi bërë një organizim të shkëlqyer, mendoj deri tani, po shikoj cilësi sportive, po dhe stafi të gjithë janë në një mendje që duhet ta shtojmë përpara në mënyrë të moderuar, profesionale dhe të kulturuar. Ajo që duat theksoj duhet mbështetje nga të gjithë. Jo vetëm nga ne, po nga të gjithë, nga sponsor, nga biznesmen, nga shteti.